Dhe me thonë nëse... Parani se tre periudi, për? Mërë shka ti thojnë. Nuk është ashtu, që pak. Qaj se si ka bërë, që... si ka bërë dhe rinë tani? Shka... Më dhe pak. Kushtrem. Kurti nga i slogani... Kam këtu të apoj po, për një bashkë vizitim e qëllavë. Nga slogani që unë jam i pashantazhushëm, dhe me thonë tash... Për shantazhohet letë, edhe për listë të serbe... Po shka është të bombë zgjedhje, pse s'pi mal. Nga lista serbe po shantazhohet. Po, edhe nga lista serbe po shantazhohet, edhe po shantazhohet nga amerikanë që thekë unë nuk shantazhohen. Tash kur një kryeministër del thot, e kom pas merë se lere, shka i bjen. Jo, po shantazhohet që lak, mu se po do kish për. Palit e okej. Po ka drejta e për dimin e ki. Tash u zuhet. Po. Jo, po deshta me lidhë me sloganin që zoti Kurti ka thonë nuk shantazhohen. Është i pashantazhueshëm. Po. Po tash nëse del i njëjti Kurt, edhe thot se unë kom pas, më thon amerikanë merë se lere, shka i bjen. Po, veç me bukur spingon amerikant Kurti, ti pithu anti-amerikan Kurti. Jo, veç pak. Po, po, jo, veç pak. Po, ta spjegoj unë ty. Hajde, spjegoj ma. Së te ja fut ka njëherë, po s'ka lidhje. Nëse... Nëse zoti Kurti kesh ngu amerikant për qështin e targave, shumë dasen dhe në kësharën qëto pasoja. Shka ka ndodhë? Ty që një anë i vjetë të gjysi e ka mbesh, ati api qëtë dhe targa, rëkësoj as pi qëtë, edhe ku i ki targat? Nuk i ki targat, se ke mëndu që ti je qaqi fort, qa që ki kontrol, edhe veri është problem ligjor. As kush për njeve këto nuk është që të mos ketë sovranitet në atë pjesë. Dhe më thonë sovranitet të shtetit tonë. Mirë po, nëse ne mendojmë që po shtetin e imponojmë, ideja është tek besueshmëria qytetarëve. Edhe këto kërstisht këtë kohën për përmend, sepse është njëri që jetan atje. Dhe më thonë ti si shtetë dush mi ofru, a i me besu në ty si shtetë. Këto na se kemi bo. Durimi e tha më drejt, për nuk është problemi vetëm i zotit Kurti. Pra dhe ish kryeministë atje e soshe kanë mëri me bo diçka. Mirë po, ta shti qosh atje e bën një veprem tilë, si që është jatarga, vendime tjera të pa matëra, edhe në kundështim me ato që ta thonë Amerikantë, edhe në fund detyrohesh që ketë ato vendime që i ke marë mi shkel, edhe në fund ditë ta shi e par një situate që zdinë që ka më bo më zgjedhje. Dhe më thonë ka pas edhe ide që të marrojmë disa shatora atje dhe të votojnë. Ej, 2023-ën, më marru shatora për votim. Po vonë edhe ide të tilla. Komunën e Lez. Apo shantazhohet Kurti, jam shumë interesuar ta di mendimin e Asharit se